Ta ndaj dhe unë një çmim apo jo? Po, Si tani. thua? E kemi çmimin special për këtë vit që do ndahet për herë të parë dhe do të vazhdojnë ndahet në çdo zhurma më tutje. Comeback of the Year, rikthimi i vitit në skenë, pasi ka shumë artistë që po bojnë pauza dhe po kthehen pas shumë viteve në skenë. Në mikpritjen e parë në Shqipëri, kur në fakt unë vi, erdha në Kosovë dhe dëgjoja një vajzë të vogël që këndonte "Gjuje topin", më duket ka qenë. Tani ishte rritur, takova atje në tapetin e kuq, ishte rritur, ishte bërë një zonjë e bukur natyrisht, edhe këtë çmim e fiton Nazmije Selimi me "Të lutem". Lutem, dhembjen ma shkurtona, më shaj, më thyej dhe më injoro, e merito. Me të vërtet po ndina shumë e veçume këto në mesin e juve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për çmimin, edhe një herë faleminderit.